Vetëvendosja, fatbardhësisht që edhe populli është vigjilent. Pe sheh çfarë gjendje opozita, mo këto, unë s'muj mi thonë tjetër, veç me Serbi. Edhe a diçka dhe të boj, dhe të marrin pashaporta për burë, dhe të shkujnë në Beograd, dhe të ndihmojnë Vučićit të ta kthjell pak Serbin. Se na jemi këtu, e kemi popullin, e kemi qytetarin e qytetrum, që është vigjilent çfarë gjendje e ka pru Kosovën Albini, cep në cep. Kështu që nuk ka çka me fol se po bëhet e tepërt njeri me fol, veç sa do me fol ditë e natë për Albinin nuk mundesh me përfundu. Këta jonë debila, 2000 vjetë robri shekullore, ata bojnë hajgare me populla, këta s'meritojnë mi prek shkallën e parlamentit. Mëre më mend, votën e ka kushtetuta, atë, këta dojnë mi marrë qeverin. Absurdi më re. Ti 8 muj, a një kjo e pas ka bloku konstituimi të parlamentit e qeverisë? Kush më re, po apo mendoni që na nuk jemi kohën e gurit, paleolit jemi shekullin 21.